Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, pas këti e zonit ka që të bukur, që na i qetësoj zemra tona, para kësoj mase ka që të nderume, ka që të respektume, të virtytshme, të ndërgjeqme, të përgjeqsme, para kësoj mase me këto fityra që ju shkëlqen nga nuri, i Allahu Dhul Gjelal që e ka instaluen në zemra dhe në kokat e juja, para kësoj mase që janë njerëz me vlera, familjar, kontribut dhanës, mësim dhanës, kërkus të diturijës, njerëz atëdhëtar, njerëz familjar, njerëz familjet dëshmorve, veterane, invalid, para kësoj mase punëtore, dashamirëse, humane, nuk është e letë për dalë, po të njëtën ku nuk është edhe privilegjë, por gjithmonë është përgjegjësi. Privilegji im është shëndru dhe komu shëndru gjithmonë para kësoj mose, gjithmonë përgjegjësi. E thaj kja Hazreti Omeri, gjithmonë kur kam pas punë me njerëz të këtill, gjithmonë kam fitu. E gjithmonë kur kam pas punë me njerëz të cilët nuk i besojnë argumentit, gjithmonë kam humbur, sepse ata nuk e ndëgjojnë dhe nuk e kuptojnë dhe respektojnë gjuhën e argumentit. Të dashurit e mi në pika të shkurtra, do të flasë për një temë që është shumë imediate, shumë është duke i mungu, mbi të gjitha besimtarve. Jeta mirë. Të dashurit e mi sot është hapë një lajmë, se më u bo fetar ti nuk e shijon jetën, më u konë fetar ti je i mbyllur, më u konë fetar ti menon vesh për botën tjetër, më konë fetar ti nuk vesh është mirë, nuk i komoditet shtëpijak, nuk i makin të udhëtimit të mirë, më konën fetar, ti e njeri pa pastër, jo i regullum, jo me arum të bukur, jo pa mjetë mirë, dikush e ka instaluen se fetari kështu du të më konën. Dhe zatën, kur të ashoj një fetar të mirë fill, ashtu që shtë të zoti, aja, kë karmën me e prishën diçka, nuk ashtë i besushëm, a te pagu dikush këtë, sepse feja, ashtë diçka tjetër në kanë mësu të partë, jo do të të si për puna thujnë këta. Të dashurit e me Muhammed Mustafaja para 1441 vitin ka thonë, muslimani duhet me bo përpjekje deri në frymën e fundit, sa të jeton për mi arrit tri gjëra, e para me pas shpi komode, shpi që i plëca nevojët e tua, personale, familjare, por edhe kur kena ja hahenga po të njajshëm, ti mos me ungushtu. Bërja synim vetë vetës të ndë. E dyta, me pas mjetë të udhëtimit të mirë. Atëherë ka qenë me pas deve, ma vonë ka arë me pas kalë, sot është me pas makinë, a i ki mundësit, bëje më të mirën, se në sheja dhurimin dhe i Zotit Dhul Gjelal, Allahu ka më të shpërbly, jo me inat, jo për inat dikujna, po shej falenderim dhe i Zotit, Allahu Dhul Gjelal ka më të shpërbly, dhe kujna ja ka dhuru një bashkëshortet hajerit, që aja erun, e ngrit, e vlerësan, ja run derin burrit, vetë vetës, ja edukon e vladët, ja run pasunien, ai i cili posedon këto trija, e ka shpërblimin si kur ta posedoj krejt dynjan. Të doshurit e me theke profeti Muhammed, kush nuk hynë në gjenetin e kësoj dynjaje, nuk ka me hynë në gjenetin e botës tjetër. Me një fjalë, kush i privën, apo kush e privën vetë vetën, nga të mirat e kësoj bote, Allahu ka me privu edhe pe të mirave të botës tjetër. Andaj të dashurit e mi, jeta mirë është objektiv, dhe dëshire çdo kujt mbi sipërfaqen e kësoj toke, qofta i pasur, qofta i varfur, qofta i bardh, qofta i zi, qofta i njeri me prestigj, i njohër apo jo i njohër. Jeta mirë është ajo që njerëzit punojnë, pasoj, vrapojnë, për hirë të soj dhe shumë sakrifikojnë për të. Jetën e mirë dikush e shef tek ari dhe vrapon për ta posedua të. Jetën e mirë dikush e shef tek posti dhe shpenzon gjithçka vetëm për ta rritë aty. Jetën e mirë dikush e shef tek knaqësi trupore dhe udhëton e kërkon vetëm për të kënosh trupin e vetë. Dikush e shef të ka alkoholi dhe vrapon dhe rej dehur me dit apo me ur. Dikush e shef edhe dikun edhe më kesh në udhë bila të droga që
arsyen e vetëm e ka, thot për t'i harruën brengat e kësaj dynjaje, për Zoti gjithë më shirëshëm, a i plot fuqishmi, a i gjithdishmi, a i supremi, ka po diçka. Ka thonë Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, Men amile salihan, min dhekerin au untha, wa hua mu'min. Kush punon mirë, kush ban punë të mira, mashkull apo femën, amo i ban me i ban, me besim në Zotë. Fele nuhjiennehu, hajatën tajiba. Kemi mja boni, mja dhonë një jetë shumë të lumëtër, shumë dashër. Wala në gjzijennehum, e gjërahum, bi ahseni me kanu jamelun. Kemi me shpërbly dhe kemi me i dhonën të mira. Cila të mira? Ma të mira se sa që i ka dash dhe i ka kërkuen. Të dashurit e mi, neve shpesh ndëgjojmë dhe predikujmë, apo e ndëgjojmë nga predikusi duke thonë, se kjo bot është sprov, është mashtrim. Po pyetja që shtrohet sot në këtë gjumë, a ka jetë të mirë në këtë bot? Apo gjithçka në këtë bot është mashtrim? Të dashurit e mi, në këtë bot ka jetë të mirë. Bile, ai i cili e bën jetën e mirë, Allahu kom ja dhonë dynjan e mirë, po jo vetëm dynjan, kom ja dhonën edhe ahiretin e mirë. Të dashurit e mi, Zoti Gjeleshanu i jep dy kushte për të pasën unë edhe ti një jetë të lumtër dhe të mirë. Për me pas një jetë të lumtër dhe të mirë, ka dhonë dy kushte. E para, besimi në të madhin Allah, dhe e dyta, veprimi apo bërja e punëve të hajrit. Kush ka besim në Zotë, ka me pas një jetë qetur, të lumtur, pa brenga, pa stres, ka me menaxhuar mërzin, ka me menaxhuar gëzimin, ka me menaxhuar pasunin, ka me menaxhuar varfnin. Kush bën vepra të mira, ka me u qetësu shpirtërisht, ka me u qetësu psiqikisht, Allahu Dhul Gjelal kom ja bon jetë lumëtër dhe kom i dhonë begati dhe mirësi në këtë botë. Të dashurit e mi, besimi në Zotë është kushti parë në këtë botë që ta mbush zemrën me kënaqësi. E nëse dëshiron ta mbush enën e zemrës me kënaqësi, pa besim, besoni që nuk keni me mujtën me gjetën. Thoshte Muhamedi alayhi salatu wasalam, si kur t'ju jipët një pjesës e njerëzve, si kur t'ju jipët një pjesës e njerëzve dy lugina me are, a i cili nuk e ka besimin në regull, thët, si kur ta kisha pasën edhe të tretën. Thekje profeti Muhammed a.s. vetëm dheu, edhe ata, vetëm dheu, do të mbush dhe ngop syrin dhe gojen e disa njerëzve. Pastaj vazhdojke dhe thejke, mos u lodh duke kërku lumturin dhe luksin e dynjas, për del mbi dynjan, se duke dal mbi dynjan dhe duke dasht ahiretin, Allahu Dhul Gjelal ta jep edhe dynjan ta jep. Të dashurit e mi, besimi në Zot të bën që të mos gëzohesh shumë kur ke, por edhe mos të mërzitë shumë kur nuk ke. Besimi në Zot ta largon brengën e të nesërmës. Po dhe të njëjtën kohë të jep energji për me pas një jetë më të mirë se sa të djeshmën. E mira është prej Zotit. Kur të vjen e mira, mos flutura prej gëzimit, se ndoshta ka qenë sprovë për tyje. Po dhe kur të kaplon e liga, mos i hup shpresat, se vallahi mas çdo sprove, fshehet një urtësi e madhe, e suksesit, e bereqetit, dhe e të mirës tonë dhe temës. Të dashurit e mi, thoshte profeti Muhammed, është çudi puna besimtarit? Ai kur ti vjen e mira, kënaqet dhe e falenderon Zotin Dhul Gjelal, dhe Allahu Dhul Gjelal e shpërblen. E kur ti vjen ndonjë e keqe, duron për hir të Zotit, dhe Allahu për hir të durimit, përsëri e shpërblen. Askush tjetër pos besimtarit nuk i ka këtë gjëra. Të dashurit e mi, besimi në Zot është i vetmi në këtë botë që të kënaq ty me Allahun, me prind, me bashkëshorte, me besimtar dhe me njerëz në përgjithësi. Ne zgjohemi dhe posedojmë bollëk, por jemi duke zgju për plot mlef, për plot inat, për plot nervoz, për plot mëri,
për plot dashaketësi. Pse dashurit e mi? Pse prindrit e ta nuk i kanë pas këto të mira, po nuk i kanë pas këtë ego, këtë zili dhe këtë dashaketësi? Pse prindrëve tanë ju ka mungu liria, mirë po nuk e kanë pas këtë inati dhe këtë urrejtje? Pse prindrëve tanë ju ka mungu këtë diturit cilën e posedojmë ne, mirë po nuk e kanë pas këtë dashaketësi që e kemi për njëni tjetërin? Sepse ata kanë pas iman hakikat në Zotin, kurse imani jonë shpesh po na del, falc po na del. Thështë e profeti Muhammed a.s. më erë Gjebrail emini dhe më garantoj se Allahu nuk ka me jamor shpirtin asni njeriut pa e plëcur risku i tina. Nuk kemi dek para ku as kusht të doshurit e mi. Thështë e profeti, o ju njerëz, kur të kërkoni riskun, kërkoni me halal, se keni me pas qëtësi shpirtrure. Kur ta kërkoj shë riskun duke i nxirë në skomza tjetrit, kur nuk keni me qenën të doshur dhe human. Të doshurit e mi, kush e harron Zotin? A Zoti Dhul Gjelali harron ata. Kush kërkon lumturi jashtë rrugës Zotit, a i ka mu konë për plot stres dhe mërzi. Thëjke Allahu Dhul Gjelali në Kur'an, wa man arada an dhikri, a i cili harron mu, e harron përmendjen time, fa inna lahu ma'ishatan danka, ka me bo një jetë të zënt. Fa jo vetëm kaq. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, kemi me ringjallë në botën tjetër të verbër. Ky thot, qal, ya rabbi lima hashartani a'ma faqad kuntu basira. Pse më rinjallë zëtë verber? Unë dy njës kam po sa syza, dikush, kom i thonë. Kam po shumë mirë. I thaj ke zoti. Këdhalika atat ka ajatuna, fa nësitëha, wa këdhalika ljaumet unësa. Neve ti prunëm në dy njës të gjithë argumentët tona, e ti janë ashkallove, ti nën vlerësove, ti përçmove, ti përbaltove, ashtu që shna ke harun dy njo, ashtu kemi më të harun asa tyja. Ja, robë mës në banë për këtyjet fundit. I madhi Allah, na jemi besimtar tu. I madhi Allah, shpesh të harrojmë. I madhi Allah, egoja jonë, pa dituria jonë. I madhi Allah, mos na i thoj kur gjuhët e tona, përveç se duke thonë la ilaha illallah, përveç se duke të madhru dhe falenderu, se neve gjitha këto shka i shumë, i prejkëmi, i shijojmë, ja di me emnin, apo nuk ja di me emnin, gjitha ti i ke kriju, për neve i ke kriju i madhi Allah Dhul Gjelal, ne imi krije se dëpë, na falë atëherë kur të harrojmë, i madhi Allah Gjelle Shanu, Gjelle Gjelalu. Të doshurit e mi, po e përfundoj me Ahmed ibn Hanbelin, u sprovu në Irak, shumë u sprovu. Atë shumë u sprovu, atë e rahën fort, deri sa ma nuk mujke me u lidhën edhe në namaz. Për çka e rahën, a i mutasimi, vetëm me ndryshu një fetfa. Vetëm me ndryshu një të vërtet. Ja, rabë. Doshurit e mi, sot një pjesë muslimanve, nuk janë të rraj, asë nuk janë të burgus, po vish pak pare, këta këthen ujën krejt tjetër ka. Tani të të ka gjenete, s'ka gjenete, tani që të falë kur dëne, pas taj të bjen argumente e gjëra të dhe të nxajshme. Për zotin e lumë, për një kafshot gojës, e mohën traditën, kulturën, zakonin, për një kafshot goje, vetëm me nejtat jenë Zvicër mirë dhe me morat pasaportin e gjelbërt, bohët shpion i tokëse, i nën tokëse, i atyve që kanë dhonë kontribut e që jopin kontribut, vetëm për me i shantazhu, për çka? Për një dishkat kësoj dynjaje. Ahmed ibn Hanbeli, sa që Mosa, kur e pashin duke e morat rahme, krejt Mosa thëjshin, a, si kur të thët, bile fjall goje, le të thët, pobe, po e ndryshoj, Korani është kështu, edhe u kry do të të puna, mirë po kur një herë ju. Kur një herë ju, Ahmed ibn Hanbeli kishte nevoj për postë.
kishte nevojë për pasuni. Pse? Se subhanallahu të dashurit e mi, Ahmed ibn Hanbeli i kishte një porkpuca që 17 vite i kishte bart dhe i kishte riparuar vet. I kishte 3 dhoma prej baltës. Subhanallahu, ky kishte vetëm një rrobë që natën e lajke e ditën e veshke. Mirë, po kur ishte për me ndryshu fjallën e Zotit, kur nuk e ndryshaj. Por, jetoj një jetë me identitet, të lumtur dhe me krenari, deri sa ja dërzoj shpirtin Allahu Dhul Gjelal. Mirë, po njeriu i këtil, kur ja dërzoj shpirtin Allahu Dhul Gjelal, u bloku Iraku. U bloku krejt Iraku, mbi 2 milion e gjys njerëz, ja kanë falë namazin e gjenazës, Ahmed ibn Hanbelit. Edhe munafika dalëshin për mi afalën gjenazën, Ahmed ibn Hanbelit. Subhanallah, kur jërë fundi vdekja këti gjelatit, këti mbretit, a i ofrigoj këshom, e kapi një panik, dhe thëjke, o Zot, ty që nuk të i kur pushteti, më shiroj e robin tënë, që sa di i ki pushteti, se këtyve që ju i ki pushteti, ka funi ketë bohën të mirë. Mos ju mashtron. Mos ju mashtrojnë këta njerë, se krejt ka funi bohën të mirë, të dozhurit e mi. Por, tha, si kur ta dija që do të vdesja në këtë formë, s'kisha me bo kur farë gjynohu. Po edhe zullum qarit pjarë ka funi. Ndaj edhe juve që e merë një pasonin pa të drejt, që jeni në post pa të drejt, që shantajëni njerëz, që merë një edhe torturani njerëz, a dhe juve kom i ardhë në fundi, a mo kom i ardhë, jo si Ahmed ibn Hanbeli, po në formën më të ligë të mundshme. Andaj të dashurit e mi, gjeni lumëturin të besimin në Zotë, punoni, studioni, bëhuni njerëz, jetoni me njerëzilak, Allahu kom ja dhon lumëturin, qetësin edhe bereqetin e kësoj bote dhe të botës tjetër. Allahu na përdor për hajër, walhamdulillahi rabbel alemin.